Prej dy ditësh gjithë via bregdetare në Shëngjin, por edhe në plazhe të tjera të veriut të vendit është ndotur. Një lëndë ende pa identifikuar ka kthyer në ngjyrë të verdh ujin, ndërsa paraprakisht, sipas eksperteve të mjedisit, ajo dyshohet se vjen nga poleni I pishave, por nuk përjashtohet as ndotja nga hidrokarburet. Ndonë se ndodhimi vetëm pak ditë para qeljes së sezonit turistik, bregdeti I Shëngjinit ka një ndotje të madhe. Banorët, por edhe pushuesit në këtë bregdet ndjehen të alarmuar, ndërsa autoritetet përkat se ende nuk kanë dhënë asnjë serim se nga ka ardhur kjo ndotje. Pushuesit thonë se janë ende të painformuar për këtë dukuri të radhë apo ndotje që ka përfshirë të gjithë vijën bregdetare të Shëngjinit. Ne sot kemi ardhur, domethënë mbrëmë kemi ardhur. Por e pam këtë farë ndotje, kërkosh nuk po din asë shka të kje ndotje. Tash, me thanë është se ka loj toke argjelore atë ndryshme, po tash si një këtu. Nuk e di është problem kjo. E keni parë në një? Jo, ma parë ja. Disa prej tyre shprehen të friksuar edhe nëse duhet lahen në ujë, kur ende nuk ka një përgjigje zyrtare për atë që po ndodh në këtë bregdet. Është diçka e jashtëzakonshme. Deti duhet më koni I pastër, më koni jo I ndotur me... Si pas portaleve, kanë marrë moshra, po ende rezultatë nuk kanë dalë. Thuhet se janë poleni pishave, po. Ska ndodhë, kështu se kemë parë, po thonë që poleni pishave është, ashtë ashtu nuk e dim. Një ditë më parë, përgjegjësi I sektorit të mjedisit dhe ujrave I KMT Lezhë, Gjergjelezi, ka folur para medjave duke thënë se kanë marrë kampionin e lëndës me ngjyrë të verdhë për të zbuluar shkakun e ndotjes.